Të ndërartë në shikues, mirë mbrëma, mirë se vini në duel. Në qëndër të vëmëndje sonë, do tjetë sot mbretëria e Arbëris, e themeluar në 21 shkurt të vitit 1272. Pasardhëse e Principatës Arbrit, mbretëria e Arbëris, apo e quajtur ndryshe edhe Regnum Albanie, me kryeqytet Durrësin, shënon në ngritjen e shtetëformimit tonë të kohës në nivelin e një shteti mesjetar shqiptar. Ne do të ndalemi sot në kushtet që e përgatitën lindjen e këtij shteti në periudhën e tij anxhuine dhe në atë arbëreshe, si dhe në rëndësinë që pati për historinë e mëtejshme të shtetëformimit shqiptar dhe në përgjithësi për historinë tonë kombëtare të shekujve që pasuan. Për të diskutuar për çështjen, të ftuarit e mi në studio sot janë specialistë historisë dhe të arkeologjisë, konkretisht doktor Pranvera Bogdani, mbrëma, mirë se erdhët në studion ton. Profesor doktor Skënder Muçaj, mbrëma, mirë se erdhët në studion ton. Profesor doktor Neritan Ceka, mbrëma, mirë se erdhët në studion ton. Si dhe doktor Ndriçi Mehmeti, mbrëma, mirë se erdhët në studion ton. Sipas traditës këtij formati, përballnesh ka zënë vend ndërkohë dhe publiku, si dhe sekretaria të dy palët pritet fillimit të këtij diskutimi, si dhe në pritje të përgjigjes suaj për anketën tonë të radhës, e cila bëhet prezente për këtë edicion në këtë moment grafikisht në ekran. Po pa humbur kohë, le të qëndrojmë tek objekti ynë, për të sqaruar ose për të hedhur më mirë fillimisht një vështrim në arbërinë e shekujve 10, 12 ose më mirë në ato kushte të cilat përgatitën lindjen e mbretërisë së Arbërisë. Ndjekim atë. Dobësimi i autoritetit të pushtetit qendror bizantin në fund të shekullit të 10 krijoi kushte për zgjerimin e shtetit serb të Rashës drejt jugut, ku vendos qendra politike e shtetit të Nemanjitëve. Kolonizimi sistematik i krahinave të pushtuara pengoi zgjerimin e arbëreshve, duke i shtyrë ata në brendësi. Formimi i shteteve serbe e bullgare në veri dhe në lindje të Arbërisë ndikoi në lehtësimin e presionit bizantin mbi Arbërinë, duke nxitur feudalet arbëresh për të shkëputur nga Bizanti dhe për të formuar principatën e parë feudale shqiptare. Në fund të shekullit të 12, në Arbëri shkruhet për një sundimtar vendas me emrin Progon, që quhet Arhont ose sundimtar, me qendër në Kruj, peshkopat me varësi nga kisha e lindjes. Pasi Bizantin nuk i bëri dot ballë invazionit të kryqëtarëve, që më 1204 pushtuan Konstantinopolin, në jug të Arbërisë formohet Despotati i Epirit, në lindje Mbretëria Bullgare, në veri e veri lindje Mbretëria e Rashës. Në perëndim të Arbërisë, Republika e Venedikut pushtoi Durrësin duke krijuar Dukatin e Durrësit dhe në jug Vlorën, Kaninën, Jerikon dhe Korfuzin. Në Dukatin e Durrësit përfshihej edhe Principata e Arbërisë. Në këto kushte, sundimtarët arbëreshu lidhen me martesa me despotin e Epirit dhe mbretin e Rashës. Në vitin 1208, pas vdekjes së djalit të parë të Progonit, Gjinit, në fron vjen i vëllai, Dimitri. Ai kërkon mbështetjen e papës duke premtuar se bashkë me peshkopatën e Arbërisë do të bëheshin katolik. Principata e Arbërisë lidhi miqësi dhe marrëveshje tregtare me Republikën Dalmatiane të Raguzës dhe e forcoi lidhjet me despotatin e Epirit. Presioni Venedikut ra më 1213-ën, kur despotati Epirit pushtoi Dukatin dhe ushtri deri në Shkodër. Pas vdekjes së Dimitrit, më 1216-ën, Arbëria u shkel nga despotati Epirit, Perandoria Bizantine e Nikeas dhe Mbretëria Bullgare. Ndonse Arbëria humbi pavarësinë, ajo mbeti unitet politik më vete. Përmendet Grigor Kamona dhe Princi Gulam, deri kur Perandori i Nikeas e pushtoi Arbërinë, hoqi privilegjet e krujës dhe nuk e njohu Gulamin si princ. Gjendja e krijuar në Arbëri nuk ishte e qëndrueshme. Feudalet e pakënaqur nga rimëkëmbja e sundimit bizantin, zun të anonin përsëri nga despoti Epirit. Edhe fshatarët u ngritën në masë. Shenjat e para të pakënaqësisë u shfaqën më 1257, por kryengritja përfshiu gjithë vendin. Garnizonet bizantine u azgjësuan. Situata u dha mundësi feudalve serb të shtriheshin përkohësisht deri në Dibër dhe feudalve të Italisë së Jugut të rifillonin pushtimet në bregdetin lindor të Adriatikut. Mbreti Manfred nga familja Hohenstaufen, që sundonte në Italinë e Jugut si biri i perandorit gjerman, vuri dorë mbi Sopotin, Butrintin dhe Korfuzin dhe pas martesës me të bijen e despotit e Epirit, mori Prik dhe Durrësin, Spinaricën, Beratin, Vlorën. Me rimëkëmbjen e perandurisë bizantine më 1261, territoret arbërore u rigjendën në sundimin e saj, por tani, Bizanti nuk e kishte më autoritetin e dikurshëm.
feudalët e provincave ballkanike, duke qëndruar më tepër se gjysmë shekulli, të shkëputur nga perandoria, ishin forcuar së tepërmi dhe prirëshin më shumë drejt interesit feudal se atij të perandorisë. Administrata bizantine gjithashtu ishte tronditur. Themat si njësi administrative ishin shturur dhe funksionarët e lartë të tyre ishin shndërruar në sundimtar në feudet e tyre. Vion rritja e fuqisë ekonomike dhe peshës politike të feudalëve arbëresh, e favorizuar nga pavarësia e përkohshme e principatës së arbërisë. Edhe pas shtypjes së kryengritjes së viteve 1257-1258, perandoria bizantine nuk ishte në gjendje të mbante të nështruar feudalët arbëresh. Historiane bizantin, pa Hymeres, shkruan se në vitet 1260-1270, arhondët arbëresh u shkëputën nga Bizanti dhe e silleshin si zotër në krahinat rreth Tursit. Me gjithë se pushteti bizantin u rivendos në arbëri, kjo vazhdoj të ruan të një farë autonomie dhe të sundohen nga një arhond arbëresh. Në një dokument të vitet 1266, arbëria konsiderohet si principat. Në dokumentat e kohës, përmendet një sundimtar me titullin Kapiteni Arbrit, i quajtur Andrea Urani. Burimet e kohës japin emrat e familjeve të tjera feudale për gjysmën e dytë të shekullit të 13, si Arianitët, Muzakët, Topijajt, Dukagjinët, Blenishtët, Skurajt, Jonimët e të tjerë. Pronat e tyre shtriheshin jo vetëm në bregdet, por dhe në viset e brendshme. Me gjitha të, feudalët arbëresh nuk ishin ende aq të fortë sa të siguronin plotësisht dhe e qëndrueshëm sundimin e tyre të pavarur. Në fakt, unë doja ta filloja diskutimin me një pyetje që prek pak perceptimin, sepse më rezulton që sa e flasim për mbretërinë e arbërisë, ata që na dëgjojnë shpesh herë e ngatrojnë këtë me principatën e arbrit. Ju që jeni dhe specialist, mbase më ngjepni një përgjigje pse ndodh kjo, pse nuk njihet kaq shumë si periudhë kjo në historinë e Shqipërisë dhe pastaj hym në diskutime konkrete. Ka pasur gjithmonë një vëmendje drejt principatës së Arbrit për shkak se edhe në insertin tuaj njihen tre, po themi sundimtar të tij në vijë familjare. Për herë të parë gjinin Progonin dhe Dimitrin. Është një traditë të cilës ne i mëshojmë shumë veçanërisht në fushën e arsimit për të shpjeguar atë që kërkojnë të na imohojnë që shqiptarët nuk kanë një traditë shtetë formuese, pavarësisht të gjitha rëmeteve që kanë ndodhur në trojet ilirike apo arbërore në atë kohë, si thuash, kjo traditë nuk pushoj se qëni dhe ngeli e gjallë. Për faktin se e quajtura Regnum Albania që një, po themi me një marveshje, ishë arritur me një marveshje, ndërsa principata në vetë vete ishë arritur për mes një lufte dhe sundimi të gjinit dhe progonit, pavarësisht se në atë kohë si që ka ndodhu gjithmonë, të gjithë princi dhe mbreti mundohesh i të ambani mbretërinë e vetë për mes martesave dhe lidhjes, diçka që në rasi lidhjes me vajzën e Stefanin e Manjës, një konsisht që edhe mbesa e perandorit bizantini, është dhe një rëndësi më e madhe. Po themi sfumuar ose zvenitur pak për shkak të rëndësis që ne jepnim principatës e Arbrit edhe për një periudhë që ajo ishte pak më e hershme se sa periudha e mbretërisë së arbërisë e cila situa shanon sa nga anzhuinët edhe pastaj nga Bizantini. Nga ana tjetër duke qënë më e vonë, nuk i prishte pun traditës shtetë formuese, profesor. Duhet pranoj që nuk jam specialist i kësaj periudhe në fakt. Ne kam ndjekur kryesisht në përmjet gërmimeve të kolegëve të mi, që arkeologia shqiptare ka kohë që është fokusuar në studimin e kësaj periudhe, kryesisht në periudhen që e para prindë, që 7-11, duke pasur si objekt kryesor sqarimin e kalimit nga Ilirë tek Shqiptarët. Kjo ka qenë tema historike. Dhe ne nuk e kemi trajtuar ako, tani mund themi, ka një ndryshim natyrisht në tematik, nuk e kemi trajtuar këtë periudhë edhe si periudhë arkeologike, për identifikuar ato fenomene që përgatitën pastaj lindjen e shtetit parë shqiptar. Për jemi në 100 vjetorin e pavarësi Shqipërisë, për mund t'jemi në 1000 vjetorin e shtetit shqiptar. Kjo është tema. Cilën e kam rekomanduar edhe tek tekste. Dhe shenjat janë shumë të hershme. Së pari, sepse kur shfaqen për herë të parë shqiptarët kanë diskutim në 1081 me Ana Komnenën, apo 1054, duhet jetë
kush Konstantin Porfirogën i Geneti besoi, që thotë ata që kishim deri më sot aleat, albanët, tradhtuan dhe kaluan nga izopolitia jonë, do të thonë nga një vend ku trajtoheshin prapë së prapë si një komunitet, kaluan dhe u bashkuan me Romën. Nuk është kalimi vetëm sepse është koha e skizmës, ndarjes në dy kishe, por është dhe një edhe koha kur instalohet në perëndim, instalohet perandoria e Karlit Madh, do të thotë natyrisht Karli ishte një shekull përpara, por po të shohim gjithë historinë e Adriatikut është e lidhur me këtë perandori, me trashëgimin e kësaj perandorie. Pra kemi edhe një lëvizje politike. Por dhe natyrisht ne vim tek një fakt që shumë do me thënë është krijimi i Principatës së Arbërit me tre, me progonin Gjinë dhe Dimitrin, në fundi i 12-tës dhe fillimi i 13-tës, dhe pastaj kemi faktet vazhdushme. Por nga pikpamja arkeologike, ne nuk e kemi kapur këtë periudhë, cila ka tre shenja kryesore. Një janë nekropolet, varrezat, që ne i kemi ngushtuar si varrezat që këtë 7-11, po është e qartë, Hasan Ceka, për shumë baba im, në studimin e ti parë, ka thënë që shkojnë deri këtë 13-ta, pra përfshin dhe këtë periudhë, dhe janë të lidhur kryesisht me vend banimi fshatare, po dhe qytetare si që ishte për shembull Kruja, janë në Durrës, mos harrojmë se dhe Durrësi është qendër e shqiptarëve siç del më vonë, ka një burim, kam i den një anonim që thotë që shqiptarët kanë një qytet tyre dhe ky është Durrësi, dhe del nga gjithë faktet kjo është qendra e shqiptarëve, dhe Kruja, që është prapë lezhë, nekropole që lidhen me qytetet cilat janë evidente. Në që nga fillimi i shekullit 9, ne kemi ringjalljen e qyteteve, dhe pastaj nuk e kemi ndjekur në dinamikën e saj. Dhe faktori tret janë, është kisha. Gjithë kjo, qoft kishat si arkeologi, cilat për ndjek shumë mirë në zonën tonë, për shumë ka bërë një kërkim intensiv profesor Muçaj vitet e fundit, dhe ka identifikuar një numër të madh kishash të rëndësishme, të që lidhen me periudhën paraturke, dhe mbi këtë pastaj kalojnë superstrukturat, se ne kemi vetëm në këtë shekull 13, që për mua është më i ngatruari në historinë e Shqipërisë, dikush ka llogaritur 32 pushtime. Ece jakje, nuk janë 10 pushtues të ri, por janë pa ato që ikin Bizantin, kthehen, apo jo dhe edhe Hojnështafen, jo Anzhuin dhe kështu me radhë. Kështu që, për të thënë të vërtetën, e ndjej vetën pak jashtë temës si historian, e kam shumë vështirë të... Por pak nga pak me kolegët e mi kemi filluar dhe për shkak të kërkimeve që ka bërë profesor Muçaj, kemi filluar të futemi pak nga pak në tematikën e kësaj periudhe. Faleminderit. Atëherë flasim dot për shtet formim apo nëse ne e quajtëm historianët, Principate e Arbrit. Unë isëm nga burimi i shkruar. Princes Arbanensis. Më tutje ne gjejmë termin Regnum Albani. Me marveshin e Karlit Anzhuk. Atëhere, unë them se iniciativa ka një rëndësi të madhe. Deri tashti kemi qënë te për të kujdeshëm, për t'i evidentuar këto fakte dhe për t'i qëndruar te për korekt, pa hyrë në përmbajtjen që ishte Principata e Arbërit. A i kishte emrin Principat, a quhe mbretëri në substancë, në themel, në qënjën e vetë, ajo ishte, si që po themi, një organizim shtetërorë, i pavarur, i shqiptarëve. Pra ndaj, përbën, për mua, artikulimin e parë në histori të një shteti të arbërve të mesjetar dhe që është trashëgimi e shqiptarëve të sotën. Në këtë kuptim, është precedenti i shtetit dhe ky vit, 100 vjetorit, shpalljes pavarësis, ka një jehon, ka një pik filimi, sot për sot, ka që dim, për të mos përmëndur pasaj mbretërit e ilirëve, që dhe atje kemi patur organizime shtetërore të kohës nga banusit, nga ilirët e këtyre trojave. Kështu që me Principatën e Arbërit, mbretërin e Arbërit, që u quajt më vonë, sepse si që ndodhi dhe në kone Skënderbeut, kishim një principat të Skënderbeut, i cili priste të bëhej mbret nga një autoritet, si që papa,
Piu i dytë për të shpalur, sepse të qënit mbretëri kishte një, do të thosha, një formalitet, një tjetër, si të thuash, një tjetër procedur për të shpalur. Dhe njohje dhe pranime. A, jo vetëm aqë, bëhi me marveshje, si që ta profesori, dhe jepte një tjetër imazh në botën politike të kohës, por nuk do të thoshte që në themel nuk ishim në ato parametra shteti, si që ishin tërë shtetet e tjera me sjetare të kohës, qofte dhe kur ishim një principal. Profesor? Unë jam shumë dakord me zonjën Pranvera, që shtetin e duhet të kojmë të principata. Këtu kemi një dokument, më dhenë edhe me një afat fare të shkurtër, por duke marë parasysh që a i bën martesa me mbretër, më thënë, kemi të bëmi një shtetë, nuk kemi të bëmi me një individ që mbreth maleve të ose ka një kasole. Pra kemi të bëmi me një organizim të mirëfill shtetëror. Atere, kura i bën një martesë me Nemanjën, që ishte edhe mbes e perandorve, edhe mbas kësaj e tjertë që shkojmë bëjnë martesa po të këti rangu, të regonë që ne kemi këtë shtetë, e kemi këtë shtetë. Por dokumentat nuk nga ka lejuar, pra arsye se ky shtet në marrëdhënet në këtë kohë nuk ka qenë shumë në marrëdhënie me Perëndimin, ka qenë më shumë në marrëdhënie me Perandorinë Bizantine edhe me Ballkanin. Dhe na mungojnë dokumentat. Kurse ajo mbretëria e Albanisë është në një konjunkturë të caktuar dhe merr emrin, domethënë merr një emër. Por tash ne duhet ta shikojmë këtu, se ne kemi vazhdimsi. Domethënë Progon, Gjin, Dimitër, Kamona, është një dinasti që sundon. Vazhdim, kaq sa njohim neve. Po. Domethënë, kaq sa njohim ne kemi vazhdim. Por mund të ketë të tjerë brenda këtyre që njohim neve. Para syve se ne në dokumenta na vinë me shumë pakicë, por edhe të mangëta. Pra ne thash duhet ta kërkojmë patjetër këtu. Me gjitha të objekti diskutimi tonë sot është, ne folëm tani për perceptimin, po objekti diskutimi tonë sot është mbretëria e Arbërisë. Dhe ne, edhe duke ju referuar këti diskutimi, principata e Arbërit dhe mbretëria e Arbërisë, folëm qofë dhe indirekt për kushtet. Pra, kushtet ekzistonin, në farë mënyrë edhe pjekuria e klasës udhëheqëse ishte aty, atyre, cilat ishin kushtet e tjera shtes, ose të themi faktorët të brëndshëm, apo marveshjet ndërkomtare që quan në krimin e mbretërisë Arbërisë. Ndjekim material. Në shekullin e 13, rishpërtheu konflikti i vjetër midis papëve të Romës dhe perandorve të Gjermanisë. Papa Inoqenti i 4 kërkoi ndihmën e Karlit të Anzhuve për të luftuar Manfred Hohenstaufen, duke i premtuar kurorën e Sicilisë me synim për ta nxitur edhe kundër perandorisë bizantine. Në betejën e Benventit, Karli Anzhuve e mundi Manfredin. Pas kësaj, Karli Anzhuve u drejtua tokave të Manfredit në Bregdetin e Adriatikut. Planet e tij ndeshën rezistencën e baronëve gjerman, Mihalit të dytë të Epirit dhe të feudalëve arbëresh. Ndërsa baronët gjerman lëshuan Korfuzin, Kaninën dhe Vlorën në kombin të pronave në Italinë e Jugut, kundërshtimi i arbëreshve vazhdonte. Vetëm në shkurt 1272, pas garantimit të privilegjeve për prelatët, snikët, pronarët dhe qytetarët e Arbërisë, ushtria anzhuine mundi të zbriste në Durrës. Karli u shpërndau feudalve vendas tokat e fshatarve të administruara nga shteti bizantin, duke u kërkuar shërbime në ushtri dhe në obor. Ai ruajti formalisht shtetin e Arbërisë, duke shpallur më 21 shkurt 1272, formimin e mbretërisë së Arbërisë, Regnum Albanie dhe betën e tij, Mbret të Arbërisë, Rex Albanie. Kufit e mbretërisë përmblidhin tokat brenda trikëndshit të Durrës Berat Vlorë, por më vonë Karli i Parë u zgjerua në verije në lindje deri në lumin Trin. Në Jug Perëndim, ai mundi të shtrihej përtej Vlorës dhe Kaninës, duke përfshirë Himarën, Sopotin dhe Butrintin. Kryeqendra e mbretërisë së Arbërisë u bë Durrësi, ku u vendos mëkëmësi i Karlit dhe marshalli i ushtrisë anzhuine. Në çdo qytet u caktua nga një qeveritar dhe kushtjellar. Shumica e funksionarëve civil ushtarak ishin feudal frëng, pjesërisht gjerman të mbetur nga sundimi i Manfredit dhe feudal arab që shërbenin si mercenar në ushtrinë e anzhuinëve. Mbështetje i rëndësishme ishte Kisha Katolike. Në ushtritë anzhuine në Shqipëri erdhën misionar katolik, franciskan dhe dominikan.
Vendi u mbush në kuvende e manastire, të cilave Karli udhëroi mjaft toka, por zundimi Anzhuin në Shqipëri nuk pati bazat e qëndrueshme. Bujarët feudal Anzhuin vendosën mbi fshatarët shfrytëzimin feudal të perëndimit, të panjohur në Shqipëri dhe e ngarkuan banorët e qyteteve me taksa të rënda. Mjerimin e masave të popullsisë e dëshmon për hapje e gjerë në këtë kohë e shitjes arbëreshve si sklevër për arsye borxhi, ajsa dhe vet Karli u detyrua ta ndalonte tregtinë e sklevërve. Më 1274, feudalët arbëresh kryen një varg sulmesh kundër Anzhuinëve dhe arritën para Durrësit. Një numër feudalësh u arrestuan dhe u dërguan në Itali për të mbajtur si pe. Kundër Anzhuinëve, feudalët arbëresh nxiteshin edhe nga perandori bizantin Mihali VIII Paleologu, i cili përfitoi nga rasti për të marrë Beratin, duke arritur në butrinë të Himar. Karli grumbulloi në Shqipëri forca të rëndësishme ushtarake, rezerva të mëdha ushqimore dhe lidhi marrëveshje me feudalët kryesor arbëresh, të cilët premtuan pesnikëri pasi i morën garancinë e sundimit në feudet e tyre dhe i lëshuan pengjet. Megjithatë, më 1275, Paleologu arriti përsëri përpara Durrësit. Më 1279, në Shqipëri rifilloi kryengritja kundër Anzhuinëve, por nuk pati sukses. Në burgun e Kështjellës së Brindisit, burgosën një numër bujarësh, ndër të cilët Gjin Tanushi, i pari dukagjinëve të mëvonshëm. Fillojnë punimet për fortifikimin e kalasë të Durrësit dhe Kaninës, dërgoi forca të reja në Shqipëri dhe urdhëroi ripushtimin e Beratit. Por më 1281, forcat e bashkuara anzhuine pësuan disfat të rënd. Por Karli i parë, me mbështetjen e Papa Martinit të IV, riorganizoi një aleancë me Venedikun, mbretërinë serbe dhe mbretërinë bullgare. Por kryengritja fshatare kundër anzhuinëve, e njohur si mbrëmësoria siciliane, e detyroi Karlin të tërhiqte një pjesë të ushtrive nga Arbëria dhe të hiqte dorë nga ekspedita kundër Bizantit, ndërkohë që dhe mbreti Aragonës, i shtyrë nga Bizanti, sulmoi Sicilinë. Situata çoi në dobësimin e anzhuinëve në Shqipëri. Perandori i ri i Bizantit, Androniku i II Paleologu, vazhdoi sulmet duke marrë Vlorën, Krujën dhe Durrësin. Më 1286, anzhuinët u larguan nga Shqipëria. Tokat e saj ranë përsëri në sundimin bizantin. Mbas ndalemi pak te konteksti ndërkombëtar. Marrëdhëniet e anzhuinëve me papatin, me Bizantin, në gjithë të kontekst ndërkombëtar që çoi në krijimin e mbretërisë. Rrethanat e jashtme politike përbëjnë atë sfond që ka qenë një faktor sine qua non për çdo zhvillim të brendshëm. Të thuash që me mbretërinë e anzhuinëve krijuam një raport miqësie sepse arritëm të realizojmë një mbretëri, të organizohemi në suazën e një organizmi shtetëror të një rangu më të lartë. Po qoftë edhe të një rangu të njohur për kohën, kjo të regon se unë kam një figur në kohë, kjo të regon që ne kishim brënda forca për t'ju përshtatur kësaj suaze politike. Kishim një aristokraci, si që tha edhe profesor Muça, të kulturuar, me vizion politik për të ruajtur pronën e vetë, territorin e vetë, feudin e vetë, në një organizim të brëndshëm, brënda kuadrit të një fuqie nga jashtë. Pushteti të cilës, në një farë kuptimi, bëhi nominal, sepse duke qënë dhe përtej një deti, do të thoshe, me disa të përfaqësues të vetë brënda nesh, ishte i dobët. Në këtë zgjedhje, sepse po ta lexojmë, është një zgjedhje që aristokracia shqiptare e këtyre shekujve, e këtij shekulli bëri, ka një mprehtësi politike. Më mirë në sovranitetin e njërit që qëndron larg dhe nuk na shtyp sa të mos dim ku jemi vetë. Kështu që gjetën hapësirë të realizohen, të ruajnë zotërimet dhe
gjim në histori dhe reagimin sa herë që ati sundusit nga lart i shkonte në mendje të shtonte presionin mbi feudalet shqiptare. Kështu që për mua ka interes në tërë këtë histori të gjejmë koordinata, do të quajmë, pikat në rrafsh politik të aristokracisë shqiptare të mesjetës. Të kuptojmë domethënien e lëvizjeve të tyre politike, të kuptojmë arsyet e një organizimi të caktuar politik që ne e gjejmë në për dokumenta, pra, si historiane, unë ftoj të lexojmë përtej rreshtave të materialeve të shkruara tona. Në qoftë se deri më sot kemi qenë strikt, se ka që thot dokumenti dhe me një vështrim më të gjatë kulturor, ne mund të preknim, ne mund të fantazonim, ne mund të mendonim se po egzageronim, ta shti them që kemi mundësi t'i lexojmë me tërë kuptimin e vetë këto lëvizje të kohës. Unë për shembull gjej hapësirë edhe në krahasimin e periudhave të historike. Profesor Muça tha, nuk ishte e rastit që një trashëgrimtar i brezit të tretë të kësaj dinastie bëri një martesë me një mbesë nga dera mbretërore e serbëve dhe me një nën bizantine, mbesë perandorësh bizantine. Po të kujtojmë, ç'bëri trashëgrimtari i tretë i kastriotëve? Flitet për Gjergjin e vogël, që dhe ati ju ofrua, ju edhe dokumentat e përmendin, për një fejesë në moshë shumë të njomë, me një vajzë, mbesë të dyerve të Serbisë, me si thua prap, me një preardhje, po tashmë prap këte nga Konstantinopoli, që është sultane. Pra, kur arrin në rangje të larta, pavarësisht nga rrjedhat edhe ngjarjet, shtjellimet politike, të sfondit të përgjithshëm, shqiptari reziston, qëndron, afirmohet dhe merr vlera edhe historia e Shqipërisë. Në kuadrin e këtij leximi është interesant të lexohet të qëndrimi që mbahen kjo aristokraci, pra këta feudal të kohës, nga njëra anë në raport me Bizantin dhe në anën tjetër, them në anën tjetër sepse ka një lloj diferencimi ndaj kishës, tek ndaj kishës bizantine ku her pas here gjejnë mbështetje në kërkesat që kanë. Ajo që duhet vazhduar më tepër është, besoj tek ajo që tha profesoresha, duket se arbëreshët e kanë fisnikëria ka peshuar mirë situatën. Bizantinët nuk kanë qenë kaq të lekta të paktën në bazë të dokumentit ku shpallet Kali Anzhu, i cili vetë thotë që duke marrë parasysh ata që na zgjodhën ne trashëgimtarët tanë për mbretërit të tyre dhe zotrinë të prerëshëm të asaj mbretërie, po i pranojmë në zotrinë pushtetin e mbrojtjen tonë të gjithë prelatët, kontët, baronët, bashkësitë dhe personat e veçantë. Pra, nuk është çështja se këta aristokratë mendonin vetëm për veten e vetë, po këta këtu futin bashkësitë, futin prelatët, futin baronët dhe futin çdo person të veçantë. Pra, çfarë ishte pjesë e komunitetit të tyre duhet të ishte e mbrojtur. Dhe betohet dhe stërbetohet Karli Paranxhu, pavarësisht se juridiksioni më pas i tij u shpërbë për shkak të vendosjes së disa prej qeveritarëve të tij që nuk e zbatuan më marrveshjet ose i devijuan marrveshjet dhe arritën në atë pikë, pastaj që aristokratët shqiptarë të mendonin të luanin përsëri në thonjza, po themi, të shikonin pozitën e tyre në raport me Anzhuinët. Natyrisht që është periudhë mesjetare dhe është një periudhë në të cilën lidhja pas religjionit ka qenë shumë e fortë. Pra, religjioni dhe pushteti kanë qenë një. Nuk mund të themi në atë kohë që pushteti ka qenë ndarë nga feja. Sepse vetë i vje me frymën e fesë, vetë i pretendoje, profesoresha e tha që duhet të bënte të tipë e skeptrin papa, të tipë e skeptrin i pari i Bizantit, ndryshe nuk të njifte, mund të qoje papa dhe të thoshe që ky s'bën dhe pasaj do të kishe probleme shumë të mëdha në të gjitha mardhënjet e tua, qoftë brënda
brenda me banorët, po qoftë edhe në marrëdhëniet me jashtë. Këtu ka një gjë që gjithmonë është përmendur dhe është thënë që ndonse shqiptarët kaluan në raport, po themi politik me lindjen, kanë qenë perëndimor në raport me religjionin. Mm-hmm. Pra kanë qenë shumë më afër dhe vetë ky dhe vetë në fund të ti thot, po i pëlqejmë të gjitha privilegjet e atyre që ju janë dhënë nga perandorët e moçëm të romanisë, të gjitha zakonet dhe dogmat e mirë të tyre. Pra nuk i referohet Bizantit, po i referohet perandorëve të romanisë. Mm-hmm. Pra i qua në një farë mënyrë shqiptarët, krejtësisht me një orientim perëndimor, dhe që po themi perëndimor në këto kushte tani nuk po themi në perëndimin në atë kohë po të ndryshëm krejtësisht nga të tjerët dhe quhen drejt për drejt që kanë lidhje me papën. Pra ka në supozimin ose në atë interpretimin që ne mund t'i bëjmë si historia me ato copëza që na ja dhën kolegët që kanë këtu një fushë një eksperiencë të admirueshme në historiografinë shqiptare, e mbështetën fare mi që me këto copëza ne mbi këto mund të interpretojmë, duket fare hapur që aristokracia shqiptare ishte e lidhur fort pas religionit, por po aq fort pas zakonit, pas dokeve dhe pas traditës së vet. Në momentin që Karli i Parë Anxhu tenton që ta prishë këtë traditë qoftë edhe në vënien e taksave mbi të cilat popullësia nuk ishte mësuar, mm-hmm. dhe që kishte marrë garancin, popullësia ishte e gatshme të kundërvijej. Nuk mund t'i shtoj asgjë faktit që Principata e Arbrit kishte përgatitur një teren shumë të favorshëm për mbretërinë e Arbrit. Prandaj Karli Anxhu e kishte shumë të vështirë të qeveriste si një sundimtar që i kishte të gjithë, po themi raja, po shvetes dhe të gjithë i bindeshin, jo nuk i bindeshin. Që të gjithë. Po ekziston të koncepti marrëveshjes politike i edukuar nga një koncepti i marrëveshjes politike e respektonin deri te kufiri. Ky është një koncept që në të gjithë historinë shqiptare ka ekzistuar. Dhe që është prishur në momente të veçanta. Mos harrojmë dhe Teuta e bëri këtë koncept me idenë që do ta thynte dhe tentoi ta thynte sa herë pa dobësim. E bëri Skënderbeu me Ferdinandin e Aragonës për interesa natyrisht të Shqipërisë, e më shumë i erdhi në ndihmë Skënderbeu Ferdinandit, sesa Ferdinandi së Skënderbeu për isë të vërtetës, për arsye nga më të ndryshmet, kanë ndodhur në histori, i kanë bërë qitë gjithë këto marveshje, por marveshjet kanë qënë bi baza dhe bi principet të qarta, që mbronin gjithë komunitetit dhe nuk mbronin interesat e një feudit të veçanta, po një personit të veçanta. Dhe mos harrojmë që Durrësi atë kohë me të drejtë tha profesor Cega që ne aty jemi mëshuar më shumë vazhdimësi si liro shqiptare dhe janë kultura e komanit e tjera nga e cila ne kemi marrë një frymëzim goxhatë madh dhe nuk na i mohon dot kush atë që dikur thoshte që shikose shqiptarët kanë një shkëputje, jo nuk kanë një shkëputje dhe prandaj thuhet gjithmonë që Durrësi është metropoli i Ilirikut. Pra për ta parë Durrësi si një qytet që ka qenë qoftë pikë referimi dhe që ngeli pikë referimi deri në kohën e Principitit. Mm-hmm. Ne do të ndërpresim shkurt diskutimin këtu për një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi në studio për të vazhduar. Mirëkthyer prapë në studio, gjithsesi, jemi disi optimist ose tepër optimist në interpretime, megjithatë historia është shkencë dhe është shkencë e burimeve. Ashtu sikur se arkeologjia është një shkencë që bazohet në gjetjet, në gërmimet, në ato që gjen. Tash, nga ato që ka gjetur, si mund ta vlerësojmë situatën e brendshme të kohës dhe marrëdhëniet e krijuara, mënyrën e organizimit, strukturat, çfarë konkluzione mund të nxirren? Kjo është një periudhë pak e njohur, por mund të reflektojmë mbi ato indikacione që kemi, sepse ne nuk njohim Durrësin, që është mm-hmm. qendra kryesore dhe e mbretërisë së Albanisë ose Shqipërisë. Duhet themi që kjo mbretëri ishte një përkthim frëngjisht i realitetit të kohës apo. Siç del edhe nga diskutimi. Por ne Durrësin kësaj periudhe e njohim shumë pak për faktin që arkeologët kanë qenë interesuar për shtresat e poshtme, më thershme, arkaike, formimit të qytetit dhe pastaj të periudhës klasike, helenistike dhe romake, ndërsa pjesa e mesjetës si janë materialet tëra që janë studuar relativisht pak, ose as pak. Edhe sot e kësaj dite, gërmimet e Durrësit
nuk përqendrohen në këtë periudhë. S'kemi gërmime të mirë fillta që të japë të kenë paktën një monument anxhuin të kësaj periudhe, nga nuk kemi absolutisht asnjë, ose një mbishkrim, u vetëm nëse ka monedha të kësaj periudhe. Kështu që indikacionet janë relativisht varfëra, siç është një mbishkrim për një kalorës anxhuin i cili vdes në Ballsh, dhe ka qenë varrosur aty. Mbishkrimi është publikuar nga Prashniker në veprën e tij Muzakja në Malakastra. Dhe ajo që është interesante është varrimi i këtij kalorsi në një kishë ortodokse, siç ishte manastiri i Ballshit, që një dhe si manastiri në greqisht i Kefalenis ose në slavisht i Glavinicës. Kështu që pikërisht këtu afër profesor Muça ka zbuluar një qytet 2 vjet përpara që ndoshta do thot vet besoj që ndoshta lidhet pikërisht me këtë periudhë, me periudhën anxhuine. Një indikacion tjetër, sepse zona më interesante është zona rreth Durrësit, që ne njohim pak. Por pa ta parë dikur nga dritari i avionit, duke sikur jemi jashtë realitetit, një kishë në Vorë nga dritarit në fluturimet, nga ndriçimi i Pierre di Dillit, dhe ishte pothuajse ruajtur plotësisht. Dhe i thash profesor Muçës që filan vend, po ndjekish këtë rrugë, do gjesh atje një kishë. Dhe shkoi edhe e pa dhe rezulton që është një kishë gotike, e stilit gotik, në cilën ne kemi pas shumë pak shembë, siç ka qenë ai i Vaudejës, dhe që pastaj u shem, ne nuk e dimë të çfarë periudhe ka qenë kisha e Vaudejës. Dhe ndërsa kisha që unë besoj që kisha e Vorës në Gjokaj diku atje, prap ka mundësi të lidhet me këtë periudhë, me anxhuinët që në një Itali që ishte, sidomos Italia e Jugut, ishte në lulëzimin e stilit gotik, ka mundësi të jetë kësaj periudhe. Një indikacion tjetër që reflektoj në këtë mes është manastiri që prapë kemi parë bashkë me profesor Muçajin në Shërmi, këtu fare afër Tiranës, që është një manastir dominikan, siç rezulton nga një mishkrim latinisht, që ruhet gjysma e mishkrimit, pra është gjetur, e ruhet sot në Muzeun Arkeologjik të Tiranës. Ka shumë mundësi, pra që lidhet dhe ai, siç u tha këtu, prezenca, sjellja e dominikanëve, futja e dominikanëve, ka mundësi që lidhet pikërisht me këtë periudhë të shkurtër të mbretërisë së Shqipërisë. Kështu që në këtë drejtim ka hapësira që mund të sqarojnë jo vetëm këtë periudhë ku Shqipëria jeton me Perëndimin, në këtë valvitje, në këtë lavjerës që herë çonte drejt Bizantit dhe herë çonte drejt Romës, ku ndryshonin kufit dhe pretendimet e kufit e principatave të domeneve dhe pretendimet për shtrirjen e hapësirës kishtare, cila herë rezultonte nën po themi linjën e Bizantit dhe herë kalonte pastaj nën autoritetin e papës. E gjithë kjo përbën pra një një fushë shumë interesante e cila qëndron si nga thellimi në dokumentacionin burimor, i cili nuk është ezauruar i gjithë, dhe ashtu siç qëndron edhe në kërkimet arkeologjike. Profesor? Është folur shumë edhe zmadhohet kjo që kemi kishën lindore, kishën perëndimore. Dhe na duket sikur ata ishin në luftë pa pajtueshëm me njëri tjetrin. Nuk ka qenë ashtu. Më thënë, nuk ka qenë kjo që mendojmë neve që këta ishin në luftë me njëri tjetrin. Perëndimi kishte një favor në krahasim me linë, për arsye se papati ishte i organizuar. Më ishte një. Ishte si një shtet i formuar që në atë kohë. Kurse lindja çdo peshkop ishte autonom. Më thënë, kjo ishte kur bën ndarja, u bë mi bazë kësaj. Lindja pronoi atë që çdo peshkop është i pari, kurse Perëndimi tha papa është i pari. Dhe këtu filloi ndarja, duke pasur më shumë pushtet edhe ekonomi më shumë kisha perëndimore në çdo moment, edhe kur perandoria bizantine ishte dhe fort, ai influencionte vazhdimisht në lindje. Më thënë ka influencuar me të gjitha mënyrat në lindje. Brenda perandorisë bizantine ai ka qenë i pranishëm gjatë gjithë kohës. Në një periudhë caktuar ai bësh më i fuqishëm, duke filluar me Normandë, mbrapa influenca ose pushteti i papatit ka qenë i madh. Edhe atje kur neve themi që kemi një kishë
që ka fytyrë bizantine, shikojmë na afreskun atë ndërtimi gjithë, në pikpamje, do me thënë, jo administrative se administrative varë shprapa ndaj, por në pikpamje të resurse, të burime, të parave që nërtonde, i mirë dhe një pjesë madhe nga përndim. Dhe kjo është shumë e dukshme në ndërtimet e shekullit të 12, gjysmën e dytë e shekullit të 12 e shekullit të 13. Edhe ekonomikisht, me gjithë se ne ishim në dhe 1204 që në Bizant, po të shikojmë tregtin neve në shekullit 12, në shekullit 13 e kemi me Italinë e Jugut. Ne nuk kemi me, nuk themi neve, kemi keramik bizantine. Keramika me glazur që i themi neve bizantinja, është fare e rallë ose e papërfillshme dhe neve. Ne kishim shumë letë nga matan detit, për një natë, vinde në Vlorë, shka konde, kthesh prapë. Më thënë ishte rruga te preshkurte, rruga detare, kurse rrugët e tjera ishin rrugë toksore. Dhe kjo soli këte që neve të krenim sytë vazhdimisht nga përndimi. Ne kemi në toponime në zone duse, Tiranës, ose Emra, Duk, Baroj, ka aqë shumë, sa thua të tërë Duka qenkta dhe Baroj, por këto janë të pasu djurat, me thënë, po të shkosh në fshata e thua, këtu i thot e i Baroj, këtu i thot Dukët, këtu, edhe po të shkojmë regjisa turke atë fillimeve, ato pjesa e madhe e emrave të ka Duk, ka Baroj, dhe me thënë, emrat e tyre. Dhe teritori me i përshtashëm, si thash, ka qenë kjo teritor. Dhe me thënë, aji teritor ku është Tirana sot. Dhe me thënë, edhe ku është vendosur Tirana për të bërë krye qytet, ata që kanë vendosur e kanë pas një gjetë brendshme. E kanë pasur një gjetë brendshme. Pra arsye se kjo ka qenë teritori. Neve u tha dhe aty që ishte kruja. Në fakt, kruja në qoftë se lidhet me Principatet e Arbit, është në periudën e fundit fare. Principatet e Arbit për mua ka qenë me bazë në teritorin e Tiranës dhe Durësit. Dhe qendra e saj për mua duhet jetë zona mbi Vorë, që quhet fshati Kuqës sot atje. Aty ka një kala më të hershme, por ka dhe mbi themelet e saj një kala mesetare, që lidhet me këtë periudhë. Dhe pse duhet jetë ajo? Aty jemi në majën e Kodrit, në Vargun. Ky varg kontrollon Durësin, shikon detin, shikon qytetin, shikon prapashpinën, shikon gjithë të lugin e tu, se Durësi, është folë gjithmonë që Durësi është avangard. Durësi ka qenë një port i rëndësishëm, ekonomik, por nuk ka qenë politik, do më thënë, si vetë si Durës, nuk ka ushtrua pushtet mbi të tjerët, por ata që i shkonin në Durës nga kjo prapatok, ushtronin pushtet e në Durës. Kjo ka qenë vazhdimisht për mua. Dhe, po ta shikojmë shumë në Durës, që periudën antike nuk ka pas shumë, si që është Apollonia që ka dhene, ka marrë me gjithë pjesën mrapa, Durësi nuk është i ti niveli. Pra arsye se është një port i madh dhe si udo, portet e mdhej japin më shumë ekonomikisht ose e shikoj vështrimin e kanë shumë larkë edhe aty mrapa i harrojnë. Pra, kjo teritor gjithmonë nuk ka qenë në varësi të Durësit, po ka qenë gjithmonë në marrëdhënie. Dhe vetë teritori që kemi neve, zonë kodrinore, dhe po të nisemi nga e fundit fare, kur u bërë regjistrimi turk, shikojmë që Durësi vetë, edhe me Benetiku, në me gjithë ka qenë vetëm Durësi, po të vijet e kodrat e Shenavlashit, edhe mrapa nuk ishte me lidhje me tuajt, as me fillime anjojinet, fillime dhe tyre, as me Venetikun, as me Manfredin, as me tjerë. Do me thënë, kjo ishte një teritor i lirëve të fillimisht, pasaj dhe jarëbërët mrapa, do me thënë ka qenë një teritor. Dhe brenda këti teritor, në kanë talë të gjithë ta që themi neve fisnikët, ose që i mirë të pengi qonë të një dali, ose që bende marveshje. Janë prapë në këtë teritorën, preashtojmë familjet Muzakat në Iranit ose tjerë duka gjindë në vonë, po gjitha emra që kemi neve, dhe po të shikojme ata që duke sigur janë me emra Anjoin, ata jarë në zonën e Bodinit Socëm, që edhe Bodinit vjen nga princi Idokles. Në këtë teritorë u zhvillua kjo klasë, kjo shtresë fisnikësh, jo vetëm këshu civilit, të më dhenë, por edhe ajo kishtare. Dhe fatkesia jo në shqinë, neve këte e kemi lenë pasdore. Gjithë teritorë neve kemi lenë pasdore. Ashtu si që kemi lenë e Durësin, edhe Durësi është, do me thënë, një qytet i pasu djuor. Do me thënë... është në pengon të apëm tani? Po të pengojnë, shumë gjera pengojnë. Dhe zona braba prapë është, po i njëta gje, është e pasu djuor. A ka pasuri? Ka shumë pasuri. Dhe pasurit më të mëdhaja, kjo zonë i ka në këtë periud, në më shekullin 11, 12, 13, 14, 15, manastiret ose kuvendet, se nuk mund të ndajmë tani pa gërmime,
që ishin kuvende që vareshin nga Perëndimi, a ishin manastire që vareshin nga Linja, nuk mund t'i themi, po janë shumë të mëdhenj. Marim atë që tham kuvendin e shërmizës që kemi këtu sipër, mbi kinostudio, marim kishën e shërmërisë të Brarit, me gjitha e nuk ka, nuk eshe për masët ndaje, po ka atë që vjen nga një periud me hershme, vjen nga që nga periuda paleokristiane, edhe ka atë rolin primar në hierarkin kishtare. Kemi në priskën e vogël, prap një qendër të madhe kishtare, më tej akoma në grykën e Bovillës, është një nga më të mëdhajt që ka të gjithë teritorin nga Mati deri në Shkumbin, në Kumardh, është Bovilla, do më thënë tek diga Bovillës, me një varrez të përmasave të Komanit. Këto janë në teritorin e Tiranës. Kemi në zonë e Vrapit, kishën e qafën e Kumonës, që ka ndryshuar disa emra, po qenë e Shënjanit, pasaj u bëhe Shëmis, pasaj u bëhe Shëngjergjit, do më thënë në periudat ndryshme e ka ndryshuar, atëre kur ndryshojnë ato pajtorin nga njerit e tjetë, do të thotë që ajo kishte dhe ajo, ato të dhenat pakta për ashtu se u shkatërua, që mundën të mblidhim ne, edhe të pakten ato që i gjetëm ne, i takon shekullit 12. Kështu që gjithë kjo, kurse ajo që i themi në kuq tani, që dele nga burimet, nga këto regjistrimet, vargu i mbi vorë, atje kemi edhe një arbenaneve. Si që kemi arbana këtu, në një regjistrimet i 1583, është një mezër me emër arbena. Në me thënë, arban, arben, skuraj, më thënë që flitet shumë, a është ajo nahia e skurajve të skrahina e skurajve. Kje ka kufit, rrugën e vorës që kemi tani, lumin e rëzen, kur rizin, edhe shkon dhe ishe në vlash, edhe shkon deri në fund e Kepirodonit. Atere, kjo ishte një krahin, dhe është edhe krahina tjetra të mysve dhe misia, si mund të qojmë neve, të gjitha këto përbeni me, pasaj prabashmin e kemi të Tiranës, të Krujës, gjithë këtë teritor, teritori, dhe me thënë, via e tretësh, Tirana, via e katresh kjo pas zonës Dajtit, zonës Gamtit, zonës Krujës e tjera merad, Lugina, përbejnë këto të së bashku, përbejnë atë dhe nuk shkojmë do të atje ku kemi kanë thënë të uajtë në matë. Në më thënë, kjo është, nuk shkojmë do të asë të mirë ditë, kjo është zona. Që shumë planifikuar që për kufit flisë një pak më vonë, me gjitha të faleminderit që e hapot ju. Unë të doja që dhe për ata që na ndjekin, tu referoheshim dhe njëherë në gjarjeve në rjedhën e tyre kronologike. Kemi ndërprerë kronologjin me materialet tona në vitin 1286, kur teritoret ribien në sundimin Bizantin. Dhe sundim Bizantin do të thoshtë jo vetëm sundim i administratës dhe kishës Bizantine nga një ranë, por në fundit dhe ekspozimi i këtyre teritoreve ndaj rrezikut serb që vinte eventualisht nga mbretëria e Rashës. Në këto kushte, feudalët e pak naqër, apo fisnikët e pak naqër, arbëresh, mendojnë zgjedhin, pra orientohen në terenin ndërkombëtar ndaj faktorit, apo ndaj armikut, le të themi, më pak të rrezikshëm apo ndaj mbështetësit të tyre më të fortë. Dhe të gjitha këto cilësi mishërohen apo gjejnë konkretizimin e tyre në figurën e Filipit, nipit të Karlit për Danxhu. Ndjekim material. Pas largimit të Anxhuinëve, shteti serb i Rashës ushtri në tokat arbërisë duke pushtuar edhe Durrësin. Me marrëveshjen e vitit 1299, midis perandorit Bizantin dhe mbretit serb, kufiri u caktua në lumin Shkumbin. Por në vitin 1301, Bizantinët e rimorën Durrësin. Por edhe Anxhuinët nuk hoqën dorë nga planet për i vendosin e sundimit në Arbëri. Më 1304, Filipi i Tarentit, nipi i Karlit të parë Anxhu, zbarkoi dhe pushtoi qytetin e Durrësit, duke më këmbur edhe njëherë mbretërinë e Arbërisë. Filipi i njohu privilegjet të veçanta Durrësit dhe bujarve arbëresh midis lumenjve Mat e Vjos. Në mesazhin e shtatorit 1304, ai përshëndeste prelatët e kishave, kontët, baronët, zyrtarët, bujarët dhe qytetarët e Arbërisë dhe u garantonte privilegjet e dhëna nga Karli i Parë. Familjeve feudale arbëreshe, blinishtëve dhe matrankëve, ai u fali qëndrimin armiqësor dhe u siguroi zotrimet, pasuritë, imunitetet, liritë dhe u dha titullin e kontit. Këtë radhë, Anxhuinët emëruan në oficit e larta edhe feudal shqiptar, Guljelm Blinishti, ungji të cilit më 1279 ishte burgosur si armik i tyre, më 1304 u emërua marshalli i Arbërisë.
Filipi u premtoi privilegje edhe bashkësive fshatare arbëreshe. Këtë radhë, anzhuinët u respektuan privilegjet e premtuara bujarëve arbëresh dhe duke parë fuqinë e tyre politike, u përpoqën të mbështeteshin tek ata. Planet anzhuinëve për të zgjeruar sundimin në mbar territorin arbëror u ndeshën me synimet e mbretit serb Uroshi të dytë Milutinit, i cili për shkak të zotrimeve të shtrira deri në ishëm, përdorte ashtu si Filipi i Tarentit titullin mbret dhe kryezot i arbërisë. Me ndihmën e papës, anzhuinët organizuan kundër serbëve një koalicion të ri ku krahas Filipit të Tarentit morën pjesë mbreti i Hungarisë dhe bani i Kroacisë. Papa u bëri thirrje peshkopëve frëng që të ndihmonin anzhuinët. Ai u drejtua veçanërisht edhe bujarëve arbëresh në sundimin e serbëve, duke i nxitur t'i kthenin armët mbretit të Rashës. Luftimet e filluara në korrik 1313 u fituan nga mbreti i Rashës, i cili pushtoi përkohësisht edhe Durrësin. Anzhuinët u urvatën më vonë të organizonin një kryqëzatë të re me ndihmën e klerit katolik. Kryepeshkopi i Tivarit, Guglielmo Adami, i paraqiti më 1332-shit mbretit të Francës një raport, sipas të cilit në këtë kryqëzatë rolin kryesor do ta luanin feudalët arbëresh, të cilët mund të nxirrnin 15.000 kalorës burra të fortë, trima dhe luftëtar të mirë. Por edhe kjo kryqëzatë dështoi. Shteti serb i Stefan Dušanit 1333-1355 u forcua dhe duke përfituar nga tatpjeta perandorisë bizantine, brenda pak kohe mundi të shtrihej në Thesali e Maqedoni, duke rrezikuar edhe sundimin e anzhuinëve në Arbëri. Mbreti anzhuin Robert sapo hipi në front me 1333-shin e mbroi të birin Karlin, kapiten të Durrësit, i cili luftën kundër serbëve e mbështeti te feudalët arbëresh. Bujarët arbëresh përgjigjen pozitivisht. Ndër më të rëndësishmit ishin Tanush Topija, me zotrim midis Durrësit e Tiranës, dhe Andrea Muzaka, me zotrim midis Lumenjve, Shkumpinë e Seman. Robert u premtoi atyre ndihmën e tij. Më 1336-ën, një ushtri në komandën e djalit të Robertit, Ludovikut, bëri marrëveshje me Andrea Muzakën, sipas të cilës Ludoviku i njihte Muzakës titullin e despotit të Arbërisë. Zotohej ta mbronte nga sulmet e rebelëve dhe barbarëve, të mos dënoheshin ish kundërshtarët dhe të forconte zakonet e mbretërisë së Arbërisë me kusht që të mos kundërshtohej mbretëria e Sicilisë. Ai siguronte Muzakës pronat, i premtonte atij dhe farefisit të tij të drejtat dhe nderet feudale. Si garanci, Ludoviku i kërkoi një ngadjend si peng besnikërie në Durrës. 2 vjet më vonë, më 1338, anzhuinët ofruan edhe Tanush Topin, duke i njohur zotrimet feudale midis Lumenjve Mate Shkumpinë, titullin kont dhe një shumë të caktuar të ardhurash të Durrësit, sidomos të kriporeve. Kështu, sundimi anzhuin në Shqipëri vari në këtë kohë në një shkallë të madhe nga qëndrimi feudal arbëresh, pasi postet kyçe të mbretërisë ishin në duart e feudalëve arbëresh si vasal të mbretit anzhuin. Jemi prapë tek feudalët shqiptarë, të fisnikët shqiptarë dhe tek aftësia e tyre për tu orientuar, është një situatë e re tani. Disi ndryshe nga e para, sepse ata e shfrytëzojnë për të fituar dhe më tepër privilegje në raport me anzhuinët. Mbas e të qarojmë çik të raportin që nisëm ta sqaronim më parë, papati nga njëra anë, pra serbët nga ana tjetër dhe aftësia e tyre për tu orientuar duke identifikuar elatin. Duke dëgjuar historinë, bie në sy një fakt. Elementi tradicional që karakterizon marrëdhëniet gati të çdo kohe. Në qoftë se qysh me progonin, gjinin, u bën përpjekje për t'u lidhur me papatin. Pat një prirje për të vështruar dhe për të marrë nderet për krahjen, mbështetjen e kishës perëndimore. Këtë i gjejmë dhe në historinë e më vonshme si element përbërës i politikës së fisnikërisë arbëreshe. Që vjen duke u konsoliduar, gjithmonë më shumë. Duke u konsoliduar. Kjo është, bëhet një konstante në momente decizive, kur ke një, sidomos prapa kravet, një armik politik të për të rezikshëm, princërit shqiptar, feudalet shqiptar, shikojnë nga përëndimi.
do dal pak nga historia e këtyre shekujve për të kujtuar Balshajt, që sa po shpallën edhe morën përsi për të formojnë një shtet të tyre, një principat të tyre të madhe në Shqipëri, aktin e 1368-ës e kanë konvertimin në kishën e papës së Romës. Këtë gjë do të aqojnë qikë më pas ke Gjon Kastrioti, kur me të dalë si zoti fuqishëm në trojet shqiptare, kërkon në 1407-ën të marë brënda pushtetit të vetë politik pjesë të peshkopatës së Arbrit që kishin kaluar nën sundimin politik të Venedikut. Ajo që e theksoj kolegu... Shkojnë drejt faktorizimit. Është që pushteti politik shqiptar, sundimi politik, e gjenë vetën më të identifikuar me mbështetjen perëndimore, se sta me atë lindore. Shqiptarët, mbase edhe në ndrysnim e një asimilimi etnik, politikisht, pan nga perëndimi. Trysnia serbe dhe trysnia... Ka pas një trysni. Trysnia greke. Atëhere, qëfar bëhet, shikohet për të identifikuar, shikohet, hidhet spiranca edhe në perëndim. Armiku më i largët është, ose të themi faktori më i largët është në pak i rezikshëm. Nuk është vetëm armiku më i largët, është si njohje europiane, do të thëmë. Sepse edhe papa nuk ishte një shteti papal, nuk ishte një shtet i izoluar, ishte një shtet që, si thuash, përpiqej të gjestonte në rastin më të mirë shpirtërisht të Evropën. Në këtë kuptim, Evropën asaj kohë. Në këtë kuptim, duhet parë me shumë kuriozitet dhe me objektivitet edhe ky qëndrim politik. E ka ata vetë, si thua, e dinin se përse hidheshin deri atje. Ishte mbase dhe si pasojë zhgënjimeve të mëparshme në aleancat, i kishin pasur se argumente që dha profesori karakteri gjeografiko-antropologjik. Do ta klasifikoje kështu. Një lidhje në dy krah të mban më mirë në ekuilibër. Nga pikpamja fetare. Ti ke, ato që tha dhe kolegu Muça, ti ke një krah në lindje, kur ndërton manastirin e Shëngjonit, Kartopia, i vë të trembi shkrimet, dhe atje mund të ushtrohet, si thua shduket që, mund të vesh të falesht, a bëshkryqin edhe si pas rritit bizantin, po atje vete e bënde si pas rritit perëndimor. Do me thëmë, ideja e faktorit fetar, si një element për të qënë në ekuilibër, me një identitet të tëndin, është për të parë me vëmëndje, dhe fletë shumë në rastin e fisnikërisë sonë të arbëreshe. Ka, është ajo që profesoresha e tha, dhe më bështetën bëj fakte, nuk është puna se shqiptarët kishin ose aristokracia kishe qështje perceptimi. Kishe qështje perceptimi. Ata e kuptoni mirë situatën. Në qofë se për shëmëll, ju e datë një insert, vjen Karli Paranxhu dhe shpërndan toka për manastiret, kërë e përshkopata e oknit bërit kundërtën. Nga disa palate që ju dhanë, zgjerojë dhe me fshatra të tëra në Shqipëri dhe në Macedoni. Ta shti këtë nuk mund të falin ata. Edhe pse ti i ke marë pronën, po edhe duke i marë pronën, ti i merë dhe pushtetin. Sepse prona ishe identifikuar me pushtet. Nuk ishe identifikuar. Si kundër për shumë të pare tanë thoshit që toka identifikohet me shpirtin, në një farë mënyre prona ishte ajo që i mbante, toka të mbante të lidhur. Pra, adheu i tyre, tashmë ishte pushtuar nga dikush tjetër. Ishte marë, nuk ishte pushtuar, po themi ishte marë nga kisha, por që kisha brënda saj, kisha jo pak, po 700 që punoni në Angari, 2067 familje fshatare, që gjitha këto përbëni një komunitet jo të pakët. Pra, 2067 familje fshatare, në atë kohë kanë qenë një shifër shumë e madhe. Profesor Muça e përmëndi, këtu kemi të bëjmë me banorë, të qenësishën, të shumë, sepse kishat dhe vëndet dhe të regojnë vetëvetiu. Profesor Cega që është i kësaj fushës e di që më përpara po të bëjmë një analogji, nuk dërtoheshin në Bylis edhe me radhë amfiteatre me 20.000 veta, nuk ishte 2.000 veta, apo 100 veta. A i ndërtojnë dhe në basë të popullësi, sepse nuk dërtoheshin
Në atë kohë thjesht edhe për të qenë kulte apo për të qenë në ndërtime për treguar thjesht madhështin, por që i shërbenin drejt për drejt sa i popullsie. Në këtë kuptim, që janë tregues të përqendrimit të popullsisë. Këta fisnik shqiptar shikohet me vëmendje që u desh 2 vjet për të bërë për vete kartopin. Pse? Sepse ata ishin zhgënjur nga kali i parë Anzhu dhe kërkonin të mbajtjen e fjalës. Sepse në fund të fundit, këta nuk ishin shqiptar të atyrë që të bënin një pazar, po themi të thjeshtëzuar, që pos donin ne shkojmë dhe me tjetrin. Ata ishin në një front kundër tjetrit, por që ky front të bëhej sa më i qëndrueshëm, sepse ishin shqiptarë që do nxinin kalorës, që e njihnin mirë tokën, që e njihnin mirë terrenin, që ishin të inspiruar dhe të frymzuar për ta bërë këtë luftë, kërkonin nga ana tjetër marrjen e përgjegjësive politike autonome brenda territorit të tyre. Përndryshe ata nuk kishin pse t'ia jepnin këtë. Duhet thënë fare hapur dhe pa asnjë lloj, po themi, pra paskene që po të shikosh edhe nga dokumentacioni i kohës, mbretëria e Stefan Dushanit ka qenë thuajse me një karakter të pasër asimilimi mbi territore shqiptare. Ka pasur një karakter të pasër asimilimi. Po të shikosh me kujdes studimet që janë dhe studime shumë serioze, duke përfshirë këtu edhe historian si që është Alen Duselier për shumë, që ka një ka disa shkrime të këti francezi të shquar, që të regon fare qarë se si familje të tëra, gjysma të kishe katolik dhe gjysma të ishin konzervoheshin si ortodox, sepse s'kishin si të shpëtonin. Për të mos haruar pastaj edhe problemet që kanë pasur me... Me se këtë karakteristikë slavët e shfaqin që në shekullin 67, që kur vinë, kanë karakteristikë... Por ishte vazhdimësi dhe shqiptarët doja të... Singulitë, asimilusë, agresive. Këtë do të thoshja. Që shqiptarët e kishin provuar në vazhdimësi dhe nuk kishin pse t'i besonin në një moment të vështirësisë së tyre. Pra kjo të regonte që ata ishin fare mirë të përgatitur për çdo situatë politike që mund të ndodhte. Me Filipin e dytë e gjetën veten, nuk arriti dot Filipi i dytë siguronte ose të kishte një staturë politike dhe mbështetje të fortë për shkak se prapavia e tij në Sicili ndodhej gjithmonë e sulmuar dhe profesor Muça e tha që ndikimi ishte shumë i madh i perandorive në atë kohë dhe lufta mes tyre, por në fundit po themi që shqiptarët në këtë periudhë e cila ka dhënë për të studuar, po e them paraprakisht që mesjeta jo nuk është një mesjetë erë, po është një mesjetë ndritur, dhe duhet parë në këtë vështrim, ne do të përpiqemi ta ndryshojmë në tërë dimensionin e saj, dimensionin politik, në qytetrim, shqiptare kanë qenë të qytetruar, me një qytetrim shëmbullor si ditë vëndet e tjera, fakti që vërtet kishe titu, po titu nuk t'i jepte njeri, ose i meritoje, ose ishe nga gjak fisnikësh, nuk mund të martohesh, e tha profesorisha, nuk t'a jepte njeri vajzën e mbretit, apo mbesën e perandorit, po të mos ishe i til në statur dhe në pozit, pra duhet parë se ishim të njëjt me të gjitha qytetrimet e tjera. Ne ndo da nëpresim dhe njërë diskutimin këtu për një hapsirë shkurtër publicitare, për ta rivazhduar paset themi studi. Doja t'i rria kësaj që tha profesor për qytetrimin, sepse në një biset dhe dojë drejtojmë ju direkt, sepse më kujtoj që në një biset tonën të më pashme jeni referuar kësaj periude si një periude tepër e konsoliduar sa i takon qytetrimit. Dhe ju, të paktën me në sa më kujtojt mua, e veçoni krejtësisht dhe nga periudat e tjera për nga organizimi brëndshëm, strukturimi i brëndshëm e tjera. Në teritori soqëm, me gjitha to që janë jashtë dhe kufivet, ka pasur periudat e ti të dritura. Të parën që e di shumë mirë, profesor, në Italinë nga unë, është periuda që themi në e qytetrimit i lirë. Që arriti majat. Në vedhe kishim një qytetë, po në basë edhe për efekt kohet i rinjësa. Dëmë thënë, kjo është e para. I dyti qytetrim, dëmë thënë, zhvillim, nivellit lartë ne kemi, njësë me dyte shekullit 12, deri te Skënderbeu. Dëmë thënë, këtu prapë shikojmë që nuk ka as i dalim teritori unë nga gjithë teritorit e zhvilluar të asaj kohet. Kur them teritorit e zhvilluar të asaj kohet, i dhe matanë, në Italië, në MT. Dëmë thënë, është i njëti nivell, është një rilindje që mund të them është
edhe përpara ca territoreve të Italisë, por që se rezultati këtyre e konflikteve të shekullit 14, konfliktet që janë të ashpra, nuk janë aq sa që i shikojmë ne me dy burime, konflikti parë i madh që atë që bëri perandoria bizantine me Andronikun e tretë në vitin 1336, që të gjithë despotatin e Beratit edhe të Epirit i vuri flakën. Dhe tre kishat që kam ngërmuar unë që janë të kësaj periude, të treja të djegur në njëra është djegur në vitin 1336 dhe dy të tjerat janë djegur në vitin 1342-43 me Stefan Dushanin. Do të thënë, atë që e bën turqit që mori Androniku i tretë në vitin 1336 si mercenar dhe për të sheshuar gjithë territoret e arbreshvet, për ta bërë të mundur sundimin e Bizantit shumë lehtë, atë bëri pas Stefan Dushani. Dhe ai u tha, në qoftë se nuk doni të ikni në Greqi, unë do të djek të parën kishën, pasaj shtëpit. Disa po, tregues kishë, përveç kishave? Përveç kishave, ne kemi nërtimet e fshatrave. Ne nuk në kanë ardhur shumë nga to, por ne kemi Kamenicën e Delvinës. Fshati Kamenicës e Delvinës është një nga qendrat perla të kësaj periude. Në qoftë se Greqia ka Misrin, ne kemi Kamenicën e Delvinës. Do të thënë, po ta shikosh në këtë pamje, ta se që ka mbetur, kjo është më mirë se sa Misra e Greqisë. Edhe ato që ka ja dy që ka Italia, një Franca e Jugut, janë shumë më të vogla se sa Kamenica. Kamenica ka shtëpi sot në Kem, ka rreth 200 shtëpi vetëm pjesën saj kryesore, jo lagjet e jashtme. Edhe janë shtëpi trekatshe, është me tregje, me rrugë, me të gjitha, me zejtari, me prodhim vaj, me prodhim vere, tjera me radhë. Pra, ajo që na ka ngelu, se këtu na ka ngelu vetëm, atëre themi që kjo vjen nga kjo periud. Dhe sa kjo vjen nga kjo periud, ky ishte zhvillimi ynë. Standarti. Ky ishte standarti. Ne kemi të dhenat që thotë, kur erdhën anzhuinët me qenë, për shkak të luftës nuk ishte prodhim, por nuk ishte prodhim në të kohë. Pa ajo nuk... Ajo të regonte që kishte pasur prodhim. Dhe për një periud shumë të shkurtër, na skela e Pirgu i Devollit, na Spinarica, nga Vregu e tjerë, transportosh drith. Do me thënë, ishë një vend që prodhën dhe drith në shekullin 13 e 14. Tani, prodhosh drith, plotësosh nevojet, të eksportosh, do të thotë që ishte një vend në zhvillim. Nuk ishte vend që kërkonte të sillte nga vendet e tjera. Përveç atyre që kishte traditë, jo, drurin e mjaltin e vajin e prodhimet vajin, nuk e kishte shumë, po vajin për nevojt e tia po e po, por prodhimet elektorale, kështu që në të gjithë të edhe qarkullim monetar. Qarkullim monetar, i kësaj periude, ku do që të shkosh, do gjesh moneda. Moneda të Venetikut, moneda të Bizantit, moneda të principatave të latine, që qarkullon në të gjithë teritorin. Po të kësaj periude? Kësaj periude. Edhe moneda të periudës Osmanit të hershme, të shekullit të 14. Në me thenë, të gjitha këto të regojnë që në këtë teritor, moneda qarkullon me ekonomi, nuk qarkullon tani që do ngel paraja ty. Kishte për të blerë, për të shitur, dhe isa ka madhë për të blerë dhe për shitur, ka dhe monedë. Pra ndaj të regojnë që ky, edhe nga pikpamja e zhvillimit ekonomik, kishte arritur kulmet. Pastaj, me pushtimin, mund të thënë kushdo që neve ram dhe akord me perandorinë Osmane, gjithë lulzimi, gjithë ekonomia mori fund, për të rinjallur shumë shekullit 18. Unë dëshë, falemderit, përsa? Për të vazhduar në këtë linjë, është e qartë që shekullit 14 është nga më të qartët, nga më të ngatruhet për përsa i përket anës historike, me lëvizjet, po nga më të qartët nga pikpamja e krijimit të një strukture të qyteteve shqiptare, se këtu po flasim vetëm për mbretërinë e Shqipërisë, por do të kemi parasysh se në këtë kohë është dhe koha e përhapjes emrit të arbërve, jo, nuk ishte më emri i një zone si që ishte në shekullin e 11 në prapatokën e Durrësit, por sot në shekullin 14 është i përhapur kudo që nga Veriu dhe në zonën jugore që ishte në shekullin e 13 ishte bënde pjesë në principatën në despotatën e Pirit. Pra kudo quheshin arbër, arbresh, si që themi, si që e kanë mbajtur ata pastaj dhe emri kur kanë hikur. Dhe fenomeni është që ndërkohë kemi një zhvillim ekonomik në bazuar
tek ekonomia e tregut, si shtregon prezenca e monedave, por nga gërmimet arkeologike kemi një fluks të madh të importeve që vijnë nga Italia e Jugut. Kryesisht keramik dhe amfora që lidhen me tregtinë e verës, ndërkohë që eksporti bëhesh kryesisht nga drithi. Ne njohim edhe nga dokumentacioni pastaj, ajo që njohim mirë ose ajo që njohim ne si arkeolog janë është eksporti drithit bëhet në tre skela kryesore, të Vregut në Shkumbin, të Pirgut në Devoll apo në Seman, edhe të Spinaricës që ishte në derdhin e Vjosës që në atë kohë derdhesh në drejtim të Nartës. Mm-hmm. Jo, nuk ishte rrugën e drejtë siç ka sot, por që nga koha antike duket gjithmonë Vjosa derdhesh në Nartë. Dhe duhet të them edhe një gjë që në atë kohë nuk kishte ndryshime të mëdha të bregdetit Shqipërisë. Nuk kishte kënaqësim. Ne nuk e dim se si ka ndodhur, por fenomeni i kënaqësimit të bregdetit është një fenomen që vjen më vonë, me kryesisht o me pushtimin turk për arsye të shpërdorimit të prerjes së pyjeve të eksportit të drurit, por këtë i mbetet për ta sqaruar historianu ose për shkak të ndryshimeve klimaterike. Pra ishte një vend i begat, një vend ku pushtusit shkonin dhe vinin, por duhet të them dhe këtu që pushtimi serb ka qenë nga më katastrofikët. Jo vetëm do të lexoj një dokument që tregon mënyrën se si pushtojnë ata Beratin, dhe kjo ngjan asaj që kanë bërë serbët do 1000 vjet më vonë, gati që bën Kosovë, ose pak do të thonë një shkatrim total, vrasje e popullsisë edhe zbrazje e qytetit nga popullësia që ekzistonte. Pra, ka pasur dhe katastrofa tilla, dhe për ta mbyllur, se unë thash, nuk jam specialist i kësaj periudhe, ky lëkundje dhe lavdjerësit lindje perëndim, siç e tha dhe profesor Musha, e duke nga herë gjëra sipas interpretimit të arkeologëve që janë për të habitur, siç është rasti i manastirit dhe i kishës së Mesopotamit. Paktën studiusi saj Leka Meksi e ka konsideruar prezencën e dy apsidave, se është një nga kishtat jemi të sigurt që lidhet me periudhën azhuine. Mhm. Pra dhe në dyshemen janë fleur de lis, janë simbolet e Anzhuve. Dhe kemi dy apsida. Ai e interpret pavarësisht se arkitektura është sipas modelit të Konstantinopolit, por janë dy apsida që mendohet që janë njëra për rritin katolik dhe tjetra për rritin ortodox. Unë desha të shtoj dy gjëra. Lidhur me Durrësin. Durrësia i qyteti mas i antikitetit, ajo taverna Adriatikut, ajo magna urps et gravis për një perandor romak. Kishte vërte tiparet e një qyteti kozmopolit edhe në këto dy shekuj që po flasim. Në dokumentat të Vatikanit numërohen mbi 10-12 kisha që janë brenda territorit të qytetit. Mm-hmm. Kemi kolonitë e Amalfit. Ishin amalfitanët, ishin venecianët, ishin bizantinët. Mbase kishin në një rrem edhe këto qytetet e pjesës greke. Do me thënë, një qytet, kur hynje, gjenje në monat, sot shuflaj, tër qytetërimin e Adriatikut, të dy krave të Adriatikut, por edhe qytetërimin e lindjes, element të lindjes dhe të perëndimit. Ishte si një tip ekspozite, ishte si një bukuri që reflekton të kulturë dhe ai që hynte dhe dilte ishte më i kulturuar se më parë. Kishat, ne kemi dëgjuar janë kukuzeli, muzikën e famshme për kishën lindore. Por gjejmë më vonë, tamam nga familja e skurajve, një prift që studion muzikë në Bolonja, që studion muzikë në Perëndim, dhe vjen e këndon, e meshon, në kishat e Durrësit, si kur të ishte në Shën Pjetër.
Një tjetër element që ne duhet ta vlerësojmë për si një ekspozit, si një muze i këtyre vlerave që u krijuan në këto shekuj, janë vetë kultura, këngët, vallet, veshjet e arbëreshëve të Italisë. Çfarë kemi atje? Ato u transportuan me gjithat bagazh kulturor prej nesh dhe i gjejnë. Gjejmë shqipen që flisnin, këngët që këndonin, veshjet e bukra që mrekullojnë edhe sot etnologët, kudo që janë. Kështu që në kompleksin e këtyre të dhënave, ne fitojmë tamam për fytyrimin e zhvillimit kulturor të këtyre dy shekujve. Dhe të principatës arbre. Edhe diçka se më kujtua tani, duke referuar baletit, se ne nuk e kemi dot për fytyrimin se si mund të ishte Durrësi asaj kohe. Mund ta kemi për shembull për Sardën sepse na e shruetur plotësisht ose Kamenisën. Por duke u kujtuar tek leximi i baletit që thotë që atje e ruhesh akoma hipodromi, e ka fjalën për amfiteatrin. Dhe kishte edhe një port që quhesh Porta Kalorsit, se ishte akoma një kalorës për bronzit, që nga koha romake. Pra, nuk ndryshon të as pak për respektin për antikitetin, se shkoha shekulli 14, është rikthimi, nisja e Rinascimentos, rikthimi tek modelet e antikitetit, dhe respekti për monumentet, për ruajtjen në këmbë të amfiteatrit Durrësit në atë kohë, edhe të kalorësit për bronzit, është një nga dëshmit e këti shpirti rilindas që ekzistonte në Durrës. Megjithatë, sundimi apo më mirë pushtimi serb nuk mund të mbahej më gjatë me gjithë mbështetjen tek anzhuinët, kështu që në moment të caktuar ndodhi ajo që me sa dukej duhet të ndoset. Ne do t'i rikthehemi me materialin që vijon rrjedhës kronologjike të historisë, pra asaj që ndodhi në këto territore me këtë lloj zhvillimi për të cilin folëm deri tani. Pason pushtimi dhe më pas anarkia feudale. Ndjekim atë. Organizimi anzhuino-arbëresh se pengoi dot Stefan Dushani drejt arbëris. Në vitet 1343-47, ai mori krujën, beratin, vlorën dhe kaninën, duke i dhënë fund pas 9 shekuj e gjysmë sundimit bizantin. Dushani nuk e njohu as formalisht ekzistencën e mbretërisë së arbëris. Mbrojtjes së pushtetit feudal i shërbeu hartimi i zakoniku të Stefan Dushanit. Kishës ju rezervuan disa privilegje. Peshkopit, klerit dhe fisnikve të krujës, për shembull, ju njohën pronat, brenda dhe jashtë qytetit. Për të pavarësuar kishën si nga Bizanti dhe nga Roma, Dushani themeloi Patrikanën Autonome Serbe me qendër në Pej. Ai vendosi pronar serb në tokat arbërore dhe qeveritar serb në qytete. Feudalët tentoi t'i afrojë duke u shpërndar pronat e feudalëve bizantinë në Thesali dhe Epir, dhe malësorët e dyndur drejt fushave, duke u lejuar të vendoseshin në Thesali. Qendrat kryesore të perandorisë serbe u bën Prizreni dhe Shkupi. Intensiteti i kolonizimit serb u shoqërua me shtektimin e bykrobërve dhe madje fshatrave të tëra arbëresh. Disa syresh i udhëruan manastireve të Prizrenit, Veçanit, Tetovës. Dushani u konfirmoi qyteteve të drejtën e vet administrimit të sanksionuar nga perandorët bizantin përmes këshillave të qyteteve, ndonse në ndrejtimin e qeveritarëve të vet që kishin autoritet legjislativ dhe gjyqësor. Megjithatë, ai nuk e zhduku traditën e zgjedhjes së gjykatësve. Çështjet civile që i takonin kishës, si shkurorzimet, shkeljet e kurorës, grabitjet e vajzave, gjykoheshin nga kryeprifti i qytetit. Qytetet kishin stemën dhe vulën e vet. Qytetet të rëndësishme si Shkodra, Ulqini, Tivari, patën dhe monedhat e tyre. Lulzimi i ekonomisë feudale gjatë shekullit të 14 solli forcimin e bujarëve arbëresh dhe rriti peshën e tyre në jetën politike. Disa feudal e ndjen vekten të fortë të shkëputeshin nga varësia kryezotit të huaj. Zhvillimi i zetarisë dhe tregtisë e shtriu ndikimin e qyteteve për te i kufive të tyre. Inkurajoi marrëdhëniet monetare dhe lidhje ekonomi natyrore me tregun. Qytete si Durrësi, Shkodra, Kruja, Berati, Lezhë, Trishti e të tjerë futën në ndikimin e tyre edhe feudalët me zotrime për rreth. Feudalët e fuqishëm synonin të pushtonin qytete si për të ardhura ashtu edhe për pushtet politik. Pas mesit të shekullit të 14, raporti politik i forcave ndryshoi shpejt në favor të feudalëve arbëresh. Perandoria serbe u dobësua shpejt për shkak të kontradiktave të saj të brendshme. Kjo u dha rast feudalëve arbëresh
të ndërmernin veprime luftarake ekspansive si kundër qyteteve, ashtu dhe kundër feudalëve fqi. Luftrat balkanike shpëtuan shembjen e perandorisë serbe dhe mëvecimin e zotrimeve feudale të mëdha e të vogla, të pavarura dhe vasale. Edhe qytetet, ndonse në nënvarsinë e qeveritarëve serb, u përpoqën të forconin të drejtën e vet administrimit. Por të ndodhura nën presionin e feudalëve arbëresh, ato ra në dorën e tyre, çka e zhyti vendin gjatë gjysmës së dytë të shekullit të 14 në anarki feudale. Kjo anarki e shprehur në luftrat e gjata si midis feudalëve, ashtu edhe midis feudalëve e qyteteve, me gjithë dëmet që shkaktoi, shënonte hap përpara për zhvillimin politik. Feudalët e mëdhenj, duke nështruar qytetet, i bën ato qendra të rëndësishme politike. Me kohë, zotrimet e vogla feudale u gëlltitën nga më të mëdhat, çka përgatiti kalimin nga coptimi i imët feudal në krijimin e tri principatave të mëdha, një me qendër në Durrës, një me qendër në Shkodër dhe një tjetër me qendër në Ardh. Mbase një konsiderat të fundit për rëndësinë e kësaj periudhe për historinë, megjithëse ne e tham gjatë gjithkohës, po për historinë e shtetë formimit shqiptar. Unë do marrë së punto nga e që tha profesor Ceka. Do të thosha që gjëja më e rëndësishme e kësaj periudhe, pas mendimit tim modest, është përhapja e emrit e asaj qenësie ose ndjeshmërie për identitetin e njëjtë në gjuhë, në kulturë, në qytetërim të arbërve. Arbërit, jo vetëm që dalin tashi nga i kufir i ngusht, i trekëndshit Durrës, Kruaj, Tiranë, por përmënden me këtë term edhe qytetarët e Shkodrës, banorët e Jugut, dhe fillon edhe artikulohet edhe emërimi tjetër, epirot. Jemi arbër ose epirot. Sepse po gjejmë pika të përbashkëta me këtë zhvillim, me këtë lëvizje, me këtë përballje dy shekullore, midis shqiptarëve, epirotasve, arbëreshve që jetojnë më në jug me ata që jetojnë më në veri. Profesor? Tham që shekulli 14, gjysma e parë, solli edhe ata që si në shumë vendet me zdeut që ka shtrezime njëra pas tjetërs, djegje pas djegjesh, si Libani për shembull që është më tipiku i gjithë qytetërimit mesatar që nuk ka kaluar asnjëherë një 20 vjeç pa u djegur. Deri edhe tani. Domethënë e ka pasur që para 5000 vjetësh e vazhdon. Edhe neve nga shekulli, domethënë shekulli 13-14 deri e kemi ato shtrezimet e djegujve e kemi njëra pas tjetër. Megjithatë, ky popull ishte vital. Edhe megjithëse digjesh prapë ndërtonte. Edhe në gjysmën e dytë të shekullit 14, megjithëse pati shumë hyrje, dalje të shteteve, edhe të atyre feudalve që filluan të marrin pushtetin, por duke shtypur të tjerë, megjithatë, edhe në këtë periudhë shikojmë që ndërtohet. Ndërtohet, jo me ato ritmet e mëpashme, por përsëri ndërtohet. Tash, edhe, por kemi thene tani që edhe, po të shkojmë andej them, andej këte, thonë, këte kala ka ndërtuar Skënderbeu. Në fakt, janë gjitha kala që i vinë nga qekuj i 13, pjesa, ato janë të qekuj 12, 13, por një pjesë e tyre e përdore edhe në kone Skënderbeut, po pjesa e madhe janë e ca që janë në kala të qekujt 6 të kohës Justinianit, por thash, deri këtu erdhëm, do me thënë erdhëm deri këtu kur lufta në preu të gjitha burimet njërzore, financiare, për të zhvilluar një vend në mënyrë të natyrshme. Shu që edhe lufta e Skënderbeut me gjithë përpjekët që beri, në përfundim të saj, ajo që erdi pasaj me gjithë politikat që u bërë, u deshën tre shekuj për rimarë vetën populli shqiptarë. Në gjithë teritorin e tia, nuk është vetëm në këtë teritorin e vogë, po në gjithë teritorin e tia, u deshë shumë ko për të arimarë vetën, për të prapë në rrugë zhvillimi, por në jotë atë zhvillim që njohem më parë.
rëndësia nevoja studimit për ndërtira dhe për krenarin kombëtare, për trinë. Po të marrësh parasysh që ka 36 javë dhe historia bëhet me 2 herë në javë, janë 5 javë të dedikuara pikërisht për arbrin. Ku futen edhe ka dhe një gjë të mirë, sepse profesori Edis ka punuar goxha, profesor Ceka për këtë pjesë dhe mendimet e tij kanë qenë. Sa ka principat e arbit dhe sa pjesa tjetër në këto 11 tema? I kemi dhënë mesjet se kjo është principat e arbit, se po kaq ka dhe Skënderbeu, për marrim edhe. Mirë, po flasim për Skënderbeu, po kur ka një proporcion. Po flasim për këtë periudhë. Për këtë periudhë principata e arbit, mbretëria e arbit, pushtimet anzhuine, të gjitha kanë 7 tema të reja, pra të reja të gjitha dhe në programin mësimor që unë kam edhe me vete dhe kanë temat të linjës mesjet arbërore shekujt 5-9, arbëria Shqipëria mesjetare midis linjës dhe perëndimit, jeta politike 11-14, 2 prona feudale dhe jeta qytetare në arbëri, 3-4 organizimi politik në mesjetën e vonë, prapje krishtërimi dhe organizimi kishtar, arsimi kultura në arbëri 6-7, iliria arbëria Shqipëria vazhdimësijet në kulturore, dhe ka dhe 4 veprimtarit të sugjeruara 5 në Mosgaboj. Kjo është për kurikulën bërtham, që quhet pra ata që e marrin të gjithë nxënësit. Ata që kanë interesa për të vazhduar në histori apo në fusha të ngjashme me të, ka po ashtu të njëjtën përmas. Pra 7 plus 4, 7 tema të reja dhe 4 veprimtari praktike, prej të cilave sipas vendit ku ke ti mund të zgjedhësh. Për shembull, nëse ke toponime veneciane, nëse ke toponime. Ja, mua më krijohet pyetja që është pak, është subjekt, po është bazë objekti një diskutimi tjetër, por më krijohet pyetja që është pak si më gjithëpërfshirës për mesjetën, se sa i orientuar pikërisht në këtë periudhë ku kemi të bëjmë me një qytetërim të këtij niveli, jo, se ne flasim për një qytetërim, është orientuar vetëm për këtë qytetërim. Pastaj pjesa e Skënderbeut ka pjesën e vet. Kjo është e orientuar posaçërisht për këtë dhe prandaj ju a përmenda dhe me tituj. Merr jetën politike, merr arsimin dhe kulturën, merr jetën kishtare, pra shikon dhe përplasjet lindje të perëndim dhe pushtimet e huaja dhe reflektimin që ato kanë pasur në Shqipëri. Me kaq një nxënës është i formuar, se pastaj ajo nuk mbaron kurrë. Natyrisht është në vullnetin e tij pastaj. Profesor. Në qoftë se kthehemi prapë këtë tema, është pushtimi serb shkatrimtar natyrisht i dha fund dhe pushtet bizantin. Dhe hapë një periudhë të zhvillimit të principata shqiptare, ku këtu fillon, jemi më të qartë gjithë shqiptarë. Me gjithë është një periudhë e shkurtër, e dim që shpatajt, apo jo, topijajt, balçajt, pasaj dalin dhe kastriotët, muzakajt, dhe futemi në një histori të pastër shqiptare, ku ndryrja huaj, natyrisht, ishte periferike, por që ndërprejnë në mënyrë të po themi, katastrofike nga pushtimi turk. Ishte kjo fundi i një historie paralele shqiptare me atë të gjithë vendeve tjera të Europës. Natyrisht që kjo nuk ishte fundi i lidhjeve tona me perëndimin, ekonomikisht Shqipëria mbetet lidhur me perëndimin, pavarësisht se kishte një administratë turke, po kjo është një temë tjetër, unë duhet të kthehem tek një fenomen që është interesant, se këtu përmend fakti që feudal shqiptar përpiqeshin gjithmonë, sidomos ky brez i ri feudalësh, i cili pjesërisht vinte nga një traditë e vjetër, siç ishin dukagjinët, apo jo. Por ose nga një traditë fare re, siç ishin kastriotët, sepse dihet që gjyshi pal kastriotët kishte vetëm 3 fshatra në Dibër. Apo jo. Apo muzakajt vinin nga një fshat që sot pothuajse nuk ekziston, nga Zereci i zonës të Korçës, të Maliqit. Edhe e thon pa, sidomos Gjon Muzaka në genealogjinë e tij, që duhet të jetë një libër që duhet rekomanduar dhe për nxënësit, duhet të marr pjesë të tij. Është shumë interesant edhe për kur tregon historinë e lindjes familjeve feudale shqiptare. A Muzakët një nga familjet më shkëlqyera pastaj, që la trashëgimit drejt ditës së sotme, nuk është shuar akoma si familje. I vetmi nga ata që pati një fitore jashtë Shqipërisë, apo në Kostur, zuri Europë, edhe mbreti serb. Kështu që por thotë që vinim nga fshat, nuk e ka për tur. Por nga çfarë bëjnë pastaj? Që të dalin me gjak fisnik, fillon e ndërton gjenerologjin që është i martuar diku me një princesh me prejardhje
domthon bizantine, edhe për çudi të gjitha gjenealogjitë e princeve shqiptar shkojnë nga Bizanti. Sepse perandorit e perëndimit nuk kishte më një perandori të identifikuar kjo. Në perëndim në atë kohë. Domthon edhe që mund t'i referohesh, nuk ishte perandoria e shenjtë gjermane, nuk kishte ndikim të tillë. Aqsa dhe Skënderbeu për t'u kthyer pak heraldikës, bën dy gjëra, quan veten e Pirot, pra që vinte nga Piro dhe i thotë atij princit Tarentit. Që nëse nuk na gabojnë kronikat tona, gjë që tregon që në këto manastire kishte dokumenta dhe libra që e dëshmonin këtë gjë, dhe por nga ana tjetër ka gjen nga që ëmati që ishte nga zona e Maqedonisë, që e quan tribale ky Barleti, kishte një, ishte bi princërisht, pak nga pak e çonte origjinën e tij deri e saj deri në Bizant. Prandaj del dhe flamuri që ne nga herë në mënyrë romantike e quajmë sikur është ne jemi shqiponja me dy krerë, s'është gjë tjetër, vetëm një pretendim i kësaj heraldike së kësaj klase feudale që do ta lidhë patjetër me Bizantin. Faleminderit, profesor. Ne kemi mbritur në fund të diskutimit ton për temën këtu me panelin, por nuk do doja të jepja fund të diskutimit pa pasur edhe një rezultat në rast se kemi për sondazhin ton. Pyetjen themelimi i mbretërisë së Arbrit është artific vasaliteti apo produkti mirëfill të një shtet formimi mesjetar. 36% e mesazh dërguesve mendojnë se është një artific vasaliteti dhe 64% se është një produkt i mirëfill të një shtet formimi mesjetar. Faleminderit Iva, e lutem regjistrën na mbështesë dhe grafikisht. Pra, themelimi i mbretërisë Arbrit është për 64% të personave që na janë përgjigjur, produkti mirëfill të një shtet formimi mesjetar, ndërkohë që për 36% syresh është thjesht një artific vasaliteti. Peshorja shkon dukshëm nga ata që e shohin si produkt të mirëfill të shtet formimi mesjetar. Shpresojmë që pjesa tjetër që janë skeptik apo që e shohin me rezervë këtë ose të paktën ata fëmijë që rriten në këtë familje duke marrë në dorë tekstet që janë goxha të updateuara me të gjitha këto qëndrime për të cilat u njohët dhe ju sot, të ndryshojnë në mendimin e tyre apo ta bëjnë pjesë të edukimit të tyre dhe këtë rishikim të kësaj periudhe të historisë sonë, e cila rezulton e ndritur ose të paktën po aq e ndritur sa dhe ajo e popujve të tjerë të Evropës. Pra në fund fundit rezultojmë në mesjet të integruar, në base shumë të integruar se sa në vitet dhe shekujt që pasuan deri në tentativën ton tjetër të shekullit fundit, po dhe të këti shekullit për të riintegruar në Europë një të pozicione mbase apo dhe më mirë. Mua këtu nuk më betet gjithë tjetër, veç se të falenderoj për pranin e tyre këtu në studio dhe për mendimet që dhanë të ftuarit e mi, të falenderoj publiku këtu për vëmëndje, sekretarin për bashkëpunimin dhe natyrisht ju për vëmëndjen me të cilën në ndoqë. Duelin e ndihni çdo të martë mbrëma në valët e televizionit Shqiptarë.